Ky emision mundsohet nga Pelenat Violeta. Përshëndetje miq të emisionit Familja ime, faleminderit shumë që jeni gjithmonë shikues të rregullt të emisionit ton. Unë shpresoj që keni kaluar një verë të mirë, pushime të mira dhe jeni kthyer mbar me ditë të mira në punë, të gjithë ju të cilët keni pasur gjatë këtyre ditëve pushim. Unë besoj që të gjithë ata të cilët kanë pritur emisionin që të fillojë, kanë pasur mundësinë që gjatë muajit gusht të ndjekin disa prej përmbledhjeve të emisionit, të temave të cilat i kemi ritransmetuar gjatë gjithë muajit gusht, ndërsa tani, siç kemi premtuar, do të rikthehemi me tema, me mysafir, me rubrika të reja, siç kemi bërë gjithmonë në vazhdim në emisioneve të vikendeve të emisioneve Familja ime. Sot do të fillojmë me një temë që është besoj shumë aktuale, sidomos ata prindër të cilët po përballen me këtë sfidë, është fjala për adoptimin e fëmijëve në klasë të parë. Të gjithë prindërit që këtë javë kanë filluar që fëmijët e tyre t'i dërgojnë në klasën e parë dhe janë në vështirësi, janë duke u përballur me sfida të shumta, me protestime të fëmijëve, me mos adaptim, me shumë shka tjetër, me siguri kanë interesim të madh për të dëgjuar këshilla nga psikologu dhe pedagogja të cilën i kemi sot të ftuar në emision, të cilët do të ndajnë me neve shumë praktika se si mund t'i bindim dhe si mund t'u bëjmë më kreative dhe më të dashur shkollën atyre fëmijëve të cilët po shënojnë edhe ditët e para të klasës së parë të tyre për të vazhduar pastaj me vite të shumta për të shkolluar ashtu siç do duhej të ishte mbar dhe mirë dhe secili prind dëshiron ta shoh fëmin e tyre. Ata të cilët do të na shpjegojnë në detaje këto praktika sot të ftuar në studio janë Visar Sadiko është psikolog nga Qendra Këshilluese Sos Fshati dhe Tra Brashi është pedagoge po ashtu nga Qendra Këshilluese Sos Fshatri. Padyshim që nuk do të mungojnë materialet që pa përtesë gjithmonë i përgatisin koleget e mia Agnesa Demaj dhe Majlinda Lapashtica. Por para se të ndjekim bisedën dhe materialet, gjithmonë e dini që në këtë pjesë fillojmë rubrikën e këshillave. Prej fillimit të emisionit Familja ime, çdo 3 muaj kemi pasur ndryshim të këshillave nga fushat e ndryshme, nga personat të ndryshëm, institucionet të ndryshme që gjithmonë kanë qenë në levërdi dhe kanë qenë në dobi në gjatë krijimit të familjeve apo dhe rritjes së fëmijëve. Ajo që kemi pasur në fund kanë qenë këshilla nga logopedët, ndërsa sot deri në 24 javë të ardhshme do të vazhdojmë me këshilla nga shoqata e autizmit në Prishtinë, që do të ndajmë këshilla të shumta, qoftë nga prindërit, qoftë nga stafi profesional që ata kanë për të gjithë prindërit të cilët kanë fëmijë autik, këshilla praktike dhe të domosdoshme që do duhet të dimë. Sot do të ndjekim këshillën e parë për të vazhduar pastaj për 24 javë radhazi bashkë. Përshëndetje, po takohemi sot prapë me ciklin e emisioneve me këshilla nga shoqata autizmi për gjithë prindërit me fëmijë me autizëm. Këshilla për sot është përforcimi i sjelljeve të fëmijëve me autizëm. Në shoqatën tonë ne punojmë me programin ABA, e cila do të thonë analiza aplikuar e sjelljes, e cila ka për qëllim modifikimin e një sjellje të fëmijët. Ky program ka disa parime bazë, cila mund të jenë përforcimi i një sjellje të dëshirueshme, si dhe zhdukja e një sjellje të padëshirueshme. Përforcimi i një sjellje mund të qenë edhe pozitiv, ashtu edhe negativ. Përforcimi pozitiv është kur fëmia bën një detyrë të mirë ose një vepër të mirë dhe me atë rast ne shpërblejmë diçka që t'i na pëlqen. Kurse përforcimi negativ është kur fëmia në një mënyrë përshtatshme ose pa përshtatshme kërkon që t'i largojmë ne diçka që atij t'i pëlqen, kurse ne ja plotësojmë atë dëshirë. Do të thonë këto janë 2 llojet e përforcimeve. Këshilla ime për sot është që kur fëmia bën një vepër të dëshirueshme apo një sjellje të dëshirueshme, atëherë ta shpërblejmë me diçka që atij pëlqen më së shumti. Kurse në rastin kur fëmia bën një sjellje të padëshirueshme, në atë moment ja largojmë të gjitha gjërat që atij na i shërbejnë si përforcim. Si përforcim nuk mund të jenë vetëm artikujt
ushqimor apo lodrat, po mund të jenë edhe lëvdatat, vëmendja ose ndaj aktivitet që t'i pëlqen shumë. Kurse zhdukja një sjellje të padëshueshme është kur ne mundohemi me zëvendësu një sjellje jo të përshtatshme me një sjellje më të përshtatshme për atë fëmijë. Ka shumë tendenca që në fillim të aplikimit të kësaj metode ajo sjellje të ketë rritje në mosa të mëdha. Kjo ishte këshilla ime për sot. Shihemi në javët e ardhshme me këshilla të tjera nga shoqata autizmi. Faleminderit shumë që po qëndroni me emisionin Familja ime, faleminderit që po qëndroni dhe jeni besnik të televizionit KlanKosova. Jemi rikthyer kështu në sezonin më të ri të emisionit Familja ime me tema të shumta, me mysafir të shumtë dhe patjetër që me rubrika të reja. E dini që çdo 3 muaj kemi rubrikën e këshillave që vijnë këshilla nga lëmi të ndryshme, të cilat na duhen në përditshmërinë tonë gjatë krijimit të familjes, rritjes së fëmijëve e shumë çka tjetër. Kemi pasur të fundit këshillat nga logopedët, të cilat na kanë ndjekur për 2 muaj radhazi, ndërsa tani kemi një bashkëpunim që do të kemi mundësinë çdo të shtunë dhe të diel në çdo fillim të emisionit Familja ime të ndjekim këshilla nga shoqata e autizmit në Prishtinë, të cilat do të na mësojnë këshilla praktike, të cilat mund t'i realizojmë edhe në shtëpi, mirë po edhe këshilla bazike të cilat do duhet t'i dimë të gjithë prindërit të cilët në familjet e tyre kanë fëmijë autik. Këshilla këto të cilat do duhej t'i dinim edhe para se të bëhemi prindër, që të jemi të përgatitur për çdo lloj gjendje apo nevoje të cilet prindërit duhet ta mësojnë në rritjen e fëmijëve të tyre, siç i kemi marrë këshillat nga logopedët apo edhe këshillat të tjera nga fushat e ndryshme prej kur ka filluar emisioni Familja ime. Gjithsesi, këto këshilla që do të jenë nga profesionistë të kësaj shoqate, do të kemi edhe përvoja nga prindër të ndryshëm të kësaj shoqate, mirë po që nuk do të flasim sot për këshillat për autizmin. Sot, siç e paralajmërova në fillim të emisionit, do të flasim për adaptimin e fëmijëve në klasën e parë. Një periudhë kjo që është sfiduese dhe mjaft shqetësuese jo vetëm për fëmijët, por gjithashtu mjaft stresuese edhe për prindrit, të cilët duhet shumë punë për t'i përgatitur ata e për të mësuar më shumë rreth para përgatitjes dhe gjendjes emocionale të fëmijëve edhe të prindërve. Sot do të flasim në studio me mysafirët që i paralajmërova, që janë miq të shumë të mirë, të përhershëm të emisionit Familja ime. Mirë se erdhët. Vatra, mirë se erdhë Visar. Kemi pas një pauzë, kështu si jemi takuar moti. Mirë po, megjithatë çdo takim joni është shumë i mirëseardhur dhe për neve, mirë po edhe për shikuesit, se këshillat gjithmonë janë të mirëseardhura kur ndajmë me ta. Ka shumë prind Visar që këtë vit fillojnë sfiden me klasës së parë. Është sfidë edhe për ata, jo vetëm për fëmijët. A duhet ata fillimisht ta përgatisin veten që fëmijët e jenë të qetë pastaj? Padyshim, fillimi për përgatitjen për klasën e parë ose për vijimin e ciklit ulët të shkollimit fillor nuk është ajo që fillon vetëm në moshën kur ne arrijmë 6 vjeç dhe dërgojmë fëmijën në shkollë. Institucionet të cilat po e bëjnë edukimin paraarsimor, edukimin e hershëm, duke i kontribuar shumë mirë përshtatjes ose ndihmës së fëmijëve në procesin e përshtatjes gjatë momentit që ata e fillojnë shkollën. Tash gjithë fëmijët të cilat e vijojnë kopshin, ata përballen me vështirësi të theksuara në fillim. Do thotë çaj që ka të bëjë me ankthi i ndarjes, tantrume të shpeshta, do thotë ato çajtje të bërtitura derisa fillojnë të socializohen, krijojnë rrethin e ri për brenda kopshtit, fillojnë pastaj të ndjekin aktivitetet rutinore që kopshti i ofron, dhe në këtë mënyrë ata gradualisht arrin një gjendje të pavarësimit. Ata fillojnë të krijojnë unin, të ndjehen si të pavarur, si dhe të krijojnë raportet me prindërit të cilët kuptohet se do të vinë t'i marrin me kohën, do të kjo ndikon besimin reciprok, në procesin e atashimit dhe të gjitha proceset të tjera të cilat i paraprin fëmijërisë së hershme, por mbi të gjitha ka rëndësi stimulimi. Sepse gjatë gjitha këtyre proceseve të cilat ndodhin brenda kopshteve, aktivitetet të cilat janë enkas të dizajnuara për këto grup moshe ndikojnë në stimulimin e hershëm të fëmijëve, që ndërlidhet me atë se kjo i paraprin përshtatjes së fëmijëve të cilët futen në klasën e parë. Pas procesit të kopshtit, ne kemi edhe një edukim tjetër, në formë edukimi që quhet edukimi parashkollor. Disa pjesë po involvohet në kuadër të edukimit të kopshtit, disa pjesë po si program i veçantë. Mirë po, për dallim nga stimulimet të cilat bëhen gjatë kopshtit në edukimin parashkollor, fëmijët po fillojnë të mësojnë numrat dhe shkronjat. Ata po njoftohen me konceptin e ri të numërimit, ekzistencën e simboleve, domethënien e tyre, edhe gjitha këto elemente të cilat gradualisht
po i përgatisim fëmijët që shkëputja kopsht dhe shkollë të mos jetë një shkëputje drastike, ose një ndrim shumë i madh. Tash prindi kur e dërgon fëmijën në kopsht, njëjtin proces do ta ndjekoj, do ta dërgoj fëmijën edhe në shkollë. Na më një herë jemi në gjendje me e ditë, nëse futemi për herë të parë me një klasë, në shkollën fillore, ditën e parë, do ta tregojmë se cili fëmijë ka qenë në kopsht dhe cili fëmijë vjen drejt familjes në shkollë. Për shkak se mekanizmat adaptimit të fëmijët të cilët kanë qenë në kopsht, të cilët janë sfiduar nga ndarja me prindit pak më herët, kanë rregulluar ciklin edhe kanë kryer gjitha ato obligime të cilat janë brenda kopshtit, i kanë përgatitur ata për sfidat më të tjeshme të cilat paraqiten në shkollimin fillor, domethënë sidomos në klasën e parë. Kështu që po duke pas parasysh që jo të gjithë prindërit e kanë këtë mundësi për me e viju kopshtin, është një sfidë e cila do t'i përcjell për fillim. Domethënë ndryshimi i disponimit të fëmijës, të kuptuarit të konceptit të fjalës obligim, do thotë detyrave, sepse deri më tani ka qenë cikël i hapur të cilët ata kanë shfrytzuar sipas nevojave të tyre duke qenë kreativ. Kopshti nuk i angazhon fëmijët me detyra, por shkolla që i prezanton ndërkaq edukimi parashkollor, ndonjëherë edhe bën këtë proces në mënyrë që fëmijët mësojnë. Mirë, po zakonisht fillimet e para janë të vështira. E vetmja gjë që prindi mund të më bëjë, do thotë përveç qenit suportiv, bashkëpunimi i ngushtë me mësuesin edhe mësuesen në mënyrë që të koordinohen mirë për punë aktiviteteve të cilat japen në mënyrë që ato të zbatohen edhe të shtëpia, që fëmijët ta ketë konceptin e kontinuitetit, të mos jetë vetëm punë dhe brenda shtëpisë gjithçka pushim. Kjo pastaj e ndihmon këtë raport duke e lehtësuar matutje punën e vijimit të shkollës. Përmendi Visari vatra që tash edhe është ajo mundësia e mësimit të shkronjave, të numrave, megjithatë edhe prindrit viteve të fundit sidomos po punojnë edhe më shumë me fëmijë se në vitet e mëhershme dhe madje ndihen shumë krenar që në moshën 4 vjeçare fëmia e tij e din gjithë alfabetin. A është mirë të mësojnë para shkollës apo jo? Para fillimit të klasës parë. Realisht para asaj vetëm desha ty në këtë çështjen e adaptimit, por më dalë pastaj edhe te përgatitja ndoshta e tepruar në këtë rast për të hyrë dhe për të vijus, për shkak që edhe arsimi fillor i ka detyrat e veta dhe i ka obligimet e veta, të cilat domethënë mandej vazhdojnë me përvecimin, themi, të shkronjave, jo vetëm njohjen e cila duhet të fillojnë në edukimin parafillor dhe edukimin dhe arsimin parashkollor në përgjithësi që nga lindja deri në moshën 6 vjeçare. Rreth moshës 5 ose 6 vjeçare zakonisht prind fillojnë me atë shqetësimin dhe preokupimin se si do të mbarvojë gjithë procesi i adaptimit të fëmijëve të tyre në shkollë. Realisht është një shqetësim cilën edhe unë e kam pa te prind, edhe është i arsyeshëm, për shkak që secili adaptim, secila risi, aq më shumë obligime të cilat e presin fëmijën në klasën e parë e më tutje, janë shqetësuese edhe thjesht pastaj edhe vetë perceptimi i prindërve dhe mënyra se si u interpretohet fëmijëve ndikon shumë edhe në adaptimin e fëmijëve në shkollë. Kemi qasje tradicionale të interpretimit të pjesës së shkollës prej anës prindëve, ku thuhet që tashmë lodrat kemi i lanë, tashmë tjeri, tashmë japin obligime të mëdha fëmijët që ngjallin frikë dhe ngjallin stres për një situatë cilën ata nuk e dinë se çfarë është dhe se çka po i pret, ose çështja tjetër më bashkëkohore, kemi taku miq të ri, kemi mësuar gjëra të reja, po edhe këto në rast se tepruan prapë para fëmijët është një situatë e cila është stresuese, është e panjohur edhe nuk e din shumë mirë në për çfarë periudhe ka me kalu në shkollë për shkak të thjesht ndrimit komplet ambientit, edhe nëse kanë qenë në shtëpi apo në kopsht, thjesht e din që i pret një obligim në bazë të interpretimeve se si ju jepet prej anës familjes apo edhe prej anës kopshtit. Tek disa. Sa është fëmiu i pjekun apo i gatshëm për me shku në shkollë. Realisht pjekuria më shumë ka të bëjë me aspektin e zhvillimit në fakt biologjik të fëmijët, ku hin pjekuria fizike dhe mentale e fëmijët. Shumë shpesh kjo ka të bëjë edhe me aspektin se sa fëmiu është i gatshëm në lexim, në shkrim, në numërim, edhe në mësim formal. Po pastaj, për shkak që komplet aspekti shkollor hyn në edukimin formal, jo formal, po hyn në aspektin formal. Ndërsa
Edhe pse janë nocione të njëjtë, do me thonë shpesh interpretohen si njëjtë, janë të ndryshme pjekuria dhe gatishmëria. Shumë shpesh fëmijët në aspektin intelektual mundën me qenë të pjekur për shkollë, por nuk janë të gatshëm në aspektin emocional edhe social të tyre. Rjedhimisht, atëherë delë që fëmijët nuk mundën për shkak të jo gatishmërisë të tyre me shpreh pastaj edhe aspektin e pjekurinë e tyre intelektuale në shkollë. Këtu në ndërlidhet edhe gatishmëria, se sa fëmiu është i gatshëm. Aspektin e procesin biologjik ne nuk mundemi me ndryshu, por gatishmërinë për shkollë ne mundemi me inkuraju. Thjesht prindërit janë ata cilët do me thonë kanë përgjegjësinë më të madhe, por edhe institucionet parashkollore të cilat do me thonë ndikojnë në stimulimin që dha Visuari të gjitha shqisave të fëmijët, edhe se si ata e përgatisin fëmijën se kjo është një fazë e gjatë. Nuk është vetëm një fazë një javore ose një mujore përgatitja, po është fazë e cila vazhdon dhe do duhet të vazhdojnë në mënyrën më të mirë të mundshme, në atë mënyrë që ne të kemi fëmijët e gatshëm edhe të pjekur për me vazhdu në shkollë. E thash më herët që fëmijët ka mundësi që janë të pjekur intelektualisht edhe në aspektin fizik, por thjesht nuk janë të gatshëm në aspektin emocional edhe social, ndihen të pasigurt për ta viju shkollën. Atëherë bjen bara, po edhe do duhet para se marrë në këtë situatë e prindërve, por dhe institucioneve parashkollore që të punojnë në këtë drejtim dhe të stimulojnë fëmijën sa më shumë në të gjitha fushat, qoftë në aspektin social me shoqërinë, në kopsht, qoftë në aspektin emocional që fëmiu me ndi i sigurt, por edhe në aspektet e tjera në fushën intelektuale. Të kësaj pjesë, ndërsa ajo që e tha dhe Vatra është një thik me dy teja, sepse nëse i thua që këtu stopohen lodrat dhe fillon një periudhë tjetër, është mjaft diçka që ti e bën një ndryshim drastik në ritmin e jetës e ti. Nëse i thua që mundesh edhe me lujtë edhe kështu, mundesh me hu pak rëndësinë shkollës, si duhet i qasim e si t'ja spjegojmë fakt mënyra më e duhur që fëmia ta pranojë ashtu si është shkolla. Ne gjithmonë është më e rëndësishme që t'jemi të aftët të identifikojmë talentet që fëmiu i ka. Përmes identifikimit talenteve ose shkatësive të cilat e mbysëndojnë shkatësitë të tjera të fëmijët, atëherë na mundemi me shfrytzu këtë resurs për me orientu fëmijën drejt aktiviteteve që i bën. Për shembull, një fëmijë mundet po marrim si shembull din të vizatoj bukur. Atëherë, ti mundesh me vizatu figurën e tekstit që po lexon dhe mas një përfundit ta shkruash edhe tekstin në bukë kushrim. Pastaj do të bëhet sikur kornista të cilën mundemi me vu me një kënd ose diçka tjetër. Domethënë, kjo është një alternativë të cilën na mundemi me përdor me stimulu për fëmijët. Unë kam pasur si gjenden mënyra shumë kreative për me i stimulu matutje nxënësit, për me duke i përdorur këto shkatësi ata që i kanë. E kam pamundur pa përmend një profesor të nderuar Ahmet Ahmeti, i cili ka qenë jashtëzakonisht i fokusuar në mënyrën se qysh me nxjerr për nxënësit ato që nxënësi e di. Domethënë, secili fëmijë ka nga një dhunti të cilën na duhet për me identifiku. Vatra e përmendi shumë mirë, sepse duhet të bëhet një informat publike. Gjithmonë përpara se të fillojmë procesin e mësimor, fëmijët duhet i nënshtrohen testimit psikologjik. Na duhet me ditë pjekurinë mentale të fëmijët për me u përshtat me rrethona të reja dhe për me i mbarë ato njohuri të cilat shkolla i ofron. Ndonjëherë kemi përshtypjen se disa fëmijë kanë vështirësi në komunikim. Mirë, po procesin e të menduarit e kanë më të zhvilluar. Në disa raste, jo në të gjitha, sigurisht. Dhe kjo nuk do thotë që ai fëmijë nuk ka mundësi për me viju pasaj procesin shkollor. Mirë, po zbaton teknikat e veçanta nga profesionistët, për shembull logopedi, e cila ose pedagogu special që e stimulon fëmijën në këtë aspekt. Gjithmonë para prim të kemi rezultate të matshme, të cilat neve na ndihmojnë, domethënë për me stimulu fëmijën, por qëllimi është procesi i prindërimit e gjatë zhvillimi akademik i fëmijëve përbën një përqindje të mirë, sepse shkollimi është diçka që sot po fillon edhe ndoshta mas 15 ose 20 viteve po mbaron, të jemi sa më kreativ me identifiku mënyrat sa më të mira që fëmijët marrin sa më shumë prej këtij procesi, sepse edukimi është proces irreversibil, domethënë nuk kthehet prapa, po më rëndësishme është që ajo që mësohet si me u mësu, domethënë të krijojmë mekanizma të dobishëm të cilët do t'i përdorim edhe më vonë. Është edhe një ego e prindërve që shfaqet dukshëm në këtë periudhë, në këtë moshën e fëmijëve, se asnjë prind nuk e kam dëgjuar të thotë fëmia im është i gatshëm ose s'është, po thotë fëmia im ka 6 vjet dhe tash duhet me hyj ose i bën 7 vitin tjetër dhe është shumë vonë. Domethënë këshirin këtë pjesën
Atina 7 vjetë, Tina 6 Ne vjetë. kemi gjatë punës tonë me fëmijë dallojmë, do thotë, mosha kronologjike, është mosha se sa vjeç, ditë dhe muaj jemi. Po. Kurse mosha mendore është funksionimi ju në aspektin gjithë mbashëm mendor, ai po i përshtatet moshës kronologjike. Tash në rast se këto dyja nuk kanë përputhje me njëra tjetrën, atëherë fëmiu nuk do të jetë i gatshëm për mi zhvillu, domethënë me fillu pikër ose në rast se nuk ka diskrepancë të madhe, atëherë na do të hartojmë strategji me të cilat do ta stimulojmë fëmijën në tutje. Mirë po, edhe kjo është diçka të cilët të gjithë duhet ta dinë. Kurrikula shkollore janë të përshtatura për fëmijë të cilët i kanë 6 vjeç. Paraprakisht, domethënë gjeneratat e vjetra, ku ai nuk e di nëse ka qenë ju e kemi viju shkollën me moshën 7 vjeç. Tash është 1 vjeç. Është 1 vjet mbrapa pak. Unë e shoh dita ditës gjithmonë prindi mezi për atë fëmijë mi bo 5 vjet edhe me dërguar në shkollë. Që kjo është një ngarkesë shumë e madhe, ka një dëmtim me spektrit emocional, fëmiu ka me fitu averzion ndaj shkollës, nuk ka me dashme shku. Dëmtim me sferës së sjelljes, fëmiu ka me manifestu sjellje përmes së cilës ai ka me protestu qenjen e tij në brenda shkollës, edhe kështu që detyrimisht duhet me largu atë. Domethënë, pjesa tjetër është nëse do t'i japim edhe 1 vit kohë, gjatë të cilës do të bëhet punë intensive, do të punohet, do të përgatitet fëmiu për shkollë, fëmiu do të jep një rezultat jashtëzakonisht të mirë. Kështu që mos i nxitoni për fëmijët, sepse kush do t'ja u jep atë vjet të cilën e harxojnë pikërisht. Një dallim do të thonë që fëmia parashkollore që vjen parashkollori në kopsht, edhe ai që vjen publik, do të thonë është më i gatshëm në kopsht, për arsye se shumicën e mësimit e vojnë bazë lodrave. Në momentin e parë që këta fillojnë si ku më herë, do të thonë kur kanë filluar me njëra për banka dhe i kanë mësuar me njëra librin, shkrimin ose diçka tjetër. Po, do të thonë nuk ka ndonjë ndryshim prej lodrës, kalojnë në banka, mirë po me njëra në bankë. Edhe kjo është e njëjtë si koma përpara kur u kon na që na viju në klasë parë me njëherë. Po këto janë ndryshime që edhe shumë fëmijë pranojnë me vështirësi, ndërsa nga ana pedagogjike, nëse do të ishte në një fëmijë më i gatshëm të nxjerrë mësimin, nëse nuk i din të gjitha mësimet, të gjitha informatat bazike, apo më i gatshëm është ai i cili tashmë i din dhe mos i duket pak monotone tani kjo pjesa e klasës parë. Është fakt që e bëjmë gabim këtë pjesë shumë shpesh. Pjesa e pjekurisë është thuhet se në moshën 6 vjeçare fëmiu është i gatshëm për me i marë, do me thonë, me i marë të instruksione, me qenë pjesë e edukimit formal, me i pranu leximin, shkrimin, numrimin, është në gjendje, po me gjithat hyn ajo pjesa këndvështrimi pedagogjik ku thuhet që secili fëmijë mëson në mënyrën e vet. Secili fëmijë duhet t'i qasim individualisht. Jo të gjithë janë të gatshëm me qenë në mësim, por është marrë ajo moshë kronologjike që supozohet që në atë kohë fëmiu vetëm është i gatshëm për me qenë, po pastaj ndikojnë shumë faktorë të tjerë, të cilët e përcaktojnë ose na tregojnë se sa një fëmijë është i gatshëm për me qenë pjesë e edukimit formal tashmë. Por unë jam shumë e asaj qasis që me gjithat edukimi parafillor duhet jetë shumë spontan, duhet ngështetohen shumë fusha dhe të bëhet gjithçka përmes lojës, edhe përmes lirisë të fëmijët, ku fëmiu përgatitet në mënyrë spontane për të qenë pjesë e edukimit formal. Ndërsa në pyetjen që e parashtrove, është e vërtetë që fëmijët cilët vetëm i kanë përvetësu se gjatë edukimit parashkollor edhe edukimit parafillor, ku hyn pjesa 5-6, do të thonë para se me shku në shkollë, fëmijët supozohen me i njoft numrat, me njoft konceptin, me njoft simbolin e numrit, me njoft numrimin 1, 2, 3, 4 që numri rritet për ne, me njoft ngjyrat, me njoft pozicionet, objektet. Do të thonë me njoft si koncept, por përvetësimi i tyre, pastaj ushtrimet të cilat bëhen në shkollë, si pjesë e edukimit formal, bëhet në shkollë, për shkak që fëmijët po mbi ngarkohen edhe gjithmonë tash me kurrikulën e re po largohet kjo qasje që fëmijët me shku në shkollë edhe për ato është klasa e parë. Pastaj në këtë rast edhe mësimdhënësit janë me një pozitë jo të mirë. Duhem me pranu se edhe ata janë me një pozitë jo të mirë, për shkak që brenda një klase vijnë fëmijë të cilët komplet i kanë përvetësu, jo njoftun amo, po i kanë përvetësume. Thjesht për tash monoton me mësu
shkronjën A, kur tashmë ai e din shkronjën A të madhe të shtypit, A të vogël, të shkrimit A, din se si shkruhet, din se si lidhen shkronjat. Sigurisht është monoton, mandej shfaqen edhe sjellje të tjera. Qoftë tohja nga shkolla dhe mosdëshira për me shku në shkollë, qoftë po sjelljet pa përshtatshme që e pengojnë procesin mësimor të fëmijëve të tjerë, të cilët kanë ardhur le të themi me përvetësu shkronjat, edhe mësuesja gjendet me një pozitë jo të mirë se thjesht fëmijët, domethënë disa janë 8 mase të përgatitur, thjesht është një punë e dyfisht në kuptimin kështu, për shkak që duhet koncentrohet edhe të tjerët, edhe të këta tjerët me majt një lloj balance. Për ato është shumë mirë që klasa e parë e ka plan programin e vet dhe vazhdon me plan programin e vet. Shkolla, edukimi parafillor e ka plan programin e vet. Kopshtet e kanë programet e veta të cilat i gëshetojnë me lojra edhe stimulojnë fëmijën në të gjitha fushat në mënyrë që me qenë i gatshëm për me shku në shkollë. T'ja lojnë punën se cilës sferë se jonë të ndame për mrekulli, se cila ka rolin e vetë, që po të vazhdoj ashtu hallka se si duhet jetë, nuk kemi me pas probleme të tilla të theksume. Prap, qasja individuale duhet gjithmonë të ekzistojë edhe brenda klasës, pa marrë parasysh. Dikush më shpejt i mëson edhe i përvetëson shkronja, dikush tjetri duhet pak më shumë kohë, atëherë ajo është mënyra se si mësuesja din dhe i qaset edhe gjenë mënyra që si cili fëmijë me arrit me i mësu edhe me mënyrën e duhur, kohën e duhur, me punë do shta të dikush më shumë shtesë, me strategji të reja bashkohore, të dikush më shumë mjete konkretizimi, të dikush mënyrën se si ajo e sheh që po funksionon, është detyrë e mësuesit se çysh ajo arrin edhe me adaptu fëmijët në klasën e parë, po që në rast se hallka vazhdon ashtu se si duhet, nuk ka probleme të theksume, por që jo gjithmonë është kjo gjendje. Kjo kish më letu nëse prindrit pak e kishin lënë atë egun e tyre, edhe sinqerisht më shumë më pengon kjo që dikush krenohet djali mos e vajzë me 4 vjeçare e din krejt alfabetin, rregull shumë mirë, po mos e ke vështirësu pak procesin e nxënjes së mësimit pastaj në kohën kur vjen pjesa e dur. Ndërsa përveç kësaj, ajo çka është shumë stresuese dhe diçka që do të përballen të gjithë prindërit është dita e parë e shkollës në klasën e parë, me lindra u përball me ato emocione. Përcillen me plot emocione të ndryshme, varet nga fëmia se si është i përgatitur, disa çojnë, disa presin me gzim, disa presin mësuesit me lule. Kështu që varet prej kësaj, ne kemi parë fillimin e shkollës të disa fëmijë dhe kemi parë se si funksionon kjo mënyrë tek mësimdhënësit, domethënë se si përgatitin ata fëmijë të cilët janë më pak të përgatitur për klasën e parë, disa të tjerë janë më të entuziazmuar në lidhje me fillimin e klasës parë, kështu që për me pasë se bëjnë dallimin mësimdhënësit me këta fëmijë shohin në historie. Lan kopshtin për të filluar një shkollë më lartë. Fillimi i klasës së parë për shumë fëmijë ishte i shumë pritur. E disa prej tyre ende nuk ishin gati për një rrugtim të tillë. Dita e parë e shkollës dhe ndrrimi i gjeneratave sjell emocion edhe për mësimdhënësit. Një emocion të tillë, së bashku me fëmijët po e përjeton edhe mësuesja Florie. Kjo është gjenerata e 5 që marrëm për klasës së parë. Ne në fillim pak na duket vështirë dhe si mësuese, për shkak se fëmijët janë hera parë që ndohen nga prind, po tash në lehtësim është për shkak se po vinë parashkollor, janë edhe pak të mësuar me mësuesit, me edukatorët. Dita e parë sot, që janë në klasë edhe po rrim pa prind të tyre, besoj që kemi me kalu shumë mirë me ta, një vit e lumtur, një vit e gëzuar, veç ju uroj shëndet, sparje, sukses edhe gjitha të mirat në jetë. Dita e parë e shkollës u shënua me disa aktivitete atraktive, në mënyrë që të vegjëlit të adaptohen më lehtë. Kjo shtëpia e kësaj çikës, këtë ka bënë një dronë dhe një lula. Edhe ne mundohemi që të jemi sa më të afër me fëmijët, të lehtësojmë atë kuptimin, edhe mundohemi që
si në fillim, ne dojmë që mësohen me ambientin, me shkollën, me gjitha këto që është për fëmijët, mas andej fillojna me mësimet. Të lumtur për këtë fillim vitshkollor ishin edhe fëmijët, të cilët që nga sot e tutje ka nisur rrugën më të shejt atë drejt diturisë. Era. Ira, je lumtur që ke filluar klasën e parë? Po. A kime mësu mirë? Po. A din këndje të tjersha? Po. Kush t'i ka mësu po? Mësusja dritë. Por si çdo herë, disa fëmijë ishin më të ndjeshëm dhe përjetuan më rënd këtë ndryshim në jetën e tyre. Jemi këthy prapë në studio, jemi duke folur për adaptimin e fëmijëve në klasën e parë, e i pam edhe disa skena jo shumë të këndshme, emocionuese, disa të lumtura, po pse ndodh visar kjo, unë e maj men edhe në gjeneratën time, edhe nëse i kemi dashur shkollën, edhe nëse fëmijët janë shumë të përgatitur dhe prindrit ju flasin shumë, megjithatë është e përjetohet një ankthi ndarjes, nuk di pse ndodh shumë qarje ka në ditën e parë të shkollës. Karakterizohet, është e vërtet. Ankthi ndarjes janë si pasojë e pasigurisë në proces të atashimit që ndodh në familje të hershme mes prindit dhe fëmijët. Tash kjo është një proces i cili i kërkon një farë kontribuimi reciprok. Edhe fëmijët janë ata të cilët pranojnë informacion shumë për rrethit dhe pavarësisht se sa të tjerë mendojnë se harrojnë, ata janë me të vërtetë shumë të afër për mi kujtu gjanat. Tash momenti që prindja bën një premtim dhe që dështon për me realizuar dhe pastaj fëmiu gjendet në një ambient në të cilin ndihet i pasigurt, gjitha këto shkaktojnë probleme domethënë shkaktojnë ndjenja të pakëndshme, të cilat fëmiu i ri përjeton vazhdimisht. Tash momentin që prindja dërgon fëmiun në shkollë, ndërkaq raportet e tyre nuk janë deri në nivelin të cilat duhet me qenë. Procesi i atashimit ndoshta është shumë i sigurt, mirë po fëmiu nuk ka arrit për mundohen nga prindërit. Në momentin që prindi e lë fëmiun në shkollë dhe i tregon se në vit marr prapë pjesa tjetër, domethënë fëmiu proteston ashpër duke qajt sepse nuk e ka të sigurt nëse prindi do të jetë prapë për me marr fëmiun. Domethënë kjo ka qenë edhe më herë është tash edhe ka me qenë gjithmonë, për shkak se jo të gjithë fëmijët i kanë mekanizmat e funksionimit njësoj. Do thotë rezilienca ose qëndrueshmëria përshtatja të disa fëmijë është më e lartë se disa fëmijë tjetër. Për shembull, shoh prindër të cilët thonë se fëmiu jot është përshtat për një javë ditë, po jemi ka që një muaj që po çam, po gjithçka është në punën me fëmijë. Gjithçka është individuale. Domethënë fëmijët pavarësisht prej natyrës së punës që e bëjmë ata dhe ditë gjatë settingut klinik që ne kemi kuptojmë se një strategji që funksionon për një fëmijë nuk funksionon për fëmijën tjetër. Por një prej strategjive më të thjeshta të cilat prindrit duhet me ndjek është të fillojnë me ato premtime të lehta të cilat ata e dinë sigurt që do t'i mbajnë ato. Për shembull, një shëtitje në park në të cilën fëmiu është i shoqëruar ndoshta me dajen ose dikon tjetër, dhe prindit thonë do të vi, do të marr pas 20 minutash, dhe pas 20 minutash prindi vjen edhe e merr. Domethënë në mënyrë që fëmiu ta kuptojë që kjo shkëputje është graduale, është domethënë konform normave sociale, është e pritshme, po në të njëjtën kohë edhe stimulon pavarësinë të fëmijë, sepse fëmijët të cilët nuk kalojnë në këtë proces, ankthi ndarjes ka karakter që të qëndrueshëm. Domethënë na kemi pa fëmijë të cilët hala vazhdojnë me qenë të lidhur për prindin në çdo aspekt. Kështu që përmes këtij procesi do të ndihmojnë këta fëmijë. Një strategji tjetër që shumë prindër e përdorin është vlerësimi, në vlerësimi ose mbi vlerësimi. Ti cekit të trijat sepse ta zëm një shembull konkret. Ti tash je rrit edhe tash ke me filluar një stad tjetër, ose nëse ti nuk shkon shkollë, ti vazhdon me qenë një beb. Domethënë a guxojmë të bëjmë na kësi vlerësime, a është e dur kjo strategji apo është shumë gabim? Kjo strategji nuk është e përshtatshme. Ne kemi forma të tjera të komunikimit, informatës të fëmijët të cilët na mendojmë që fëmijët duhet i kenë. Nëse ne fillojmë edhe përdorim këtë krahasimin që nëse ti nuk han, ti je bebe, atëherë na po japim atributet se atë fëmijët do t'i merr që do t'i pëlqejnë katër bebes, mirë po do t'i bëjt kundërta ato që nuk i pëlqejnë. Domethënë çfarë bëjmë? Do thotë po mundohemi me shumë një sjellje duke i krijuar 10 të tjera të papërshtatshme. Krahasimi social ndoshta në disa raste mundet me pas efekt pozitiv. Për shembull, shoku ose shoqja po rën shumë mirë brenda klasës. Nëse mendon që
që mundesh me ndaj sikur shoku ose shoqja e bankës, unë do të shpërblej me diçka. Mirë po në atë kuptimin që fëmiu me të vërtetë do të shpërblej sepse kjo kalon prej motivit jashtë motivit brendshëm dhe fëmiu do të fillojë të bindet normave duke kuptuar që ato sjellin benefite. Vetëm në këtë mënyrë, domethënë funksionon. Po, me siguri ka dhe disa ide kreative të cilat prindrit, i kemi prindrit shumë kreativ. Shumë. Me siguri mund. Fatmirësisht prindrit po bëhen më kreative dhe tani, përderisa në vende tjera normal që metoda tjera kanë qenë jënë përdorë dhe ma herët. Ne gjithë atyre prindve cilët janë të përjetuat stresin e dërgimit të fëmijëve të tyre në klasën e parë, ju kemi sjellë disa prej metodave, disa ide cilat mundën ata me i përdorë bashkë me fëmijët e tyre që t'ua bëjnë shumë më të lehtë dhe më të dashur klasën e parë, që mos të bëjmë pra dallimin strikt prej lojës në obligim, mirë po edhe ai obligim të shndrohet në diçka të lezetshme dhe të dashur. Kështu që ti shohim bashkë. Ta dërgosh fëmijën në shkollë është shumë më e vështirë se vetë kur ke filluar klasën e parë. Është kjo një prej përgjegjësive më të mëdha që një prind e mban në vete. Aty fëmiu merr hapet e parë të një edukimi institucional i cili e përcjell gjatë gjithë jetës. Është stresuese dhe po aq emocionuese koha kur fillon klasa e parë. Por për të arritur sukses, duhet një parapërgatitje mjaft e madhe. Në vende të ndryshme të botës ekzistojnë programe pikërisht për këtë çështje. Kurse të cilat ju ndihmojnë sa fëmijëve, po aq edhe prindërve se si duhet bërë gati për të filluar këtë jetë të re. My New School është rrjeti i programeve i cili shtrihet në shumë vende dhe ndihmon në këshillim. Që fëmiu juaj të ketë një fillim të mbarë, sipas studimeve të bëra nga Universiteti i Oklahomas, nevojitet para përgatitje 6 mujore. Së pari, duhet të mësoni fëmijën me një rutinë të përditshme. Të ketë përgjegjësi për gjërat e tij personale, të di t'i ruaj ato e të jetë fleksibil në hyrje e dalje në mes të një grupi të madh njerëzish. Për ta bërë këtë gjë sa më reale, preferohet që bashkë të vizitoni shkollën që i vogli juaj të familiarizohet me ambientin. Të mësoj renditjen e klasave e korridoreve, që më pas të mos hutohet në hapësirë të madhe. Të mësoj se si duhet shfrytzuar toaletet, si të shërbehet në byfe, e ndërkohë edhe të qetësohet kur ka ratë të gjata e kur dikush mund t'ia zë rrugën. Për disa ditë, shfrytëzojeni oborin e shkollës si vend për lojë, që ajo pjesë të jetë e dashur për ta. Motivojeni të njoftohet me shok e shoqe të reja. E të gjitha këto, mos harroni t'i bëni në një orar të caktuar, që fëmiu juaj të kuptojë që shkolla ka rregulla. Rrjeti My New School sugjeron që gjithë këtë eksperiencë fëmijët tuaj ta shkruajnë në një ditar, që ata të shprehin të gjitha emocionet në një vend të besuar. Kur dita e madhe të arri, qetësohuni, përcjellni rutinën 6 mujore që tashmë e keni krijuar dhe asesi mos shfaqni shenja stresi para fëmijët tuaj. Në këtë formë, dita e parë e shkollës do të jetë kujtimi më i mirë për të gjithë. Disa ide të tjera që ju duhet bërë që t'ua lehtësoni fëmijëve tuaj klasën e parë janë edhe para përgatitjet. Filloni nga ushqimi. Bëjani atyre një rutinë që duhet përgatitur dreka e shëndetshme që ata të ndihen më energjik. Vizatoni sa më shumë. Bëni punime të ndryshme përmes të cilave ju krijoni një imazh se si të duket shkolla e tyre. Kjo do t'i ndihmojë ata që kur të shkojnë në shkollë të gjejnë diçka të ngjashme me atë që kanë bërë më herët në shtëpi. Jemi kthyer kështu në pjesën e fundit të emisionit Familja ime për këtë ditë të sodit, kur jemi duke folur për adaptimin e fëmijëve në klasë të parë, të gjitha ata prindër që këtë vit do t'i shoqërojnë fëmijët
i kanë shoqëruar dhe po vazhdojnë që këto ditë të para të shkollës t'i kenë pak me stres edhe vetë edhe fëmijët e tyre, me siguri janë të interesuar të dëgjojnë këshilla të cilët po ndajnë visarja dhe vatra së bashku me neve, të cilët janë shumë të gatshëm gjithmonë për të bashkëpunuar dhe me juve, qoftë në qendrën këshilluese në sot fshat, mirë po qoftë edhe për të ardhur në emisionin tonë që gjithmonë e bëjmë pa përtesë edhe për të ndarë të gjitha këto me neve të cilët kemi shumë nevojë për këshillat e tyre. Vatra, një tjetër shqetësim i prindërve është jemi shumë të angazhuar dhe kjo është një arsye ndoshta qoftë banale apo jo, po megjithatë jemi të angazhuar dhe ndoshta shpesh nuk e bëjmë mënyrën e duhur të shpjegimit ose të bashkëpunimit me fëmijët. Sa ne duhet të ulemi me ta edhe të bashkëpunojmë në detyrat ose në obligimet shkollore edhe ditët e para qoftë. Realisht është shumë e kuptueshme që prind tash janë shumë të angazhuar, kështu që pikë parin e këto e pranojmë. E pranojmë edhe prej anës prindërve dhe prej dinamizmit e shumë gjëra të tjera të cilat ndoshta prindve edhe po ju imponohet në një farë lloj mënyre që pjesën më të madhe të kohës ta kalojnë në punë, edhe në angazhime të tjera, mirë po, duhet gjetur kohë. Duhet gjetur kohë për shkak që sidomos kjo faza e hershme. Unë gjithmonë thom intervenon edhe jep maksimum në fillim, atëherë më vish keme i pa frytet. Thjesht kome qenë një rjetë, cilën kome përcjell fëmijën gjatë gjithë procesit ti mësimor. Ajo është puna e shprehis që na gjithmonë e flasim. Në momentin që fëmijët i bëhet shprehi, koha, gjithë fëmijët e kanë kohën e gjumit. Në këto jemi shumë të mirë dhe prindë dhe gjithë, e kanë kohën e ushqimit, që është shumë e rëndësishme edhe për prindërit edhe për sigurisht edhe për mirëqenien e fëmijët. Është koha e lojës e telefonit pafund. Kjo është një situatë që fatkeqësisht po më shqetëson shumë kohëve të fundit edhe në takimet e shumta që i kam me prindërit. Është një kohë e pafund në kuptimin e mirëfill të fjalës, që i dedikohet lojrave edhe telefonit, edhe nuk ka kohë për mësim. Do më thonë që tu është problemi më i madh, që sikur koha që është e gjumit, koha e ushqimit, koha e lojës, është edhe koha e mësimit. Është një punë e shprehis që na duhet me ja caktu edhe bashkarisht me fëmijën e vendosim. Është ora kur e bëjmë kohën, kur është koha më e përshtatshme, kur ti nuk je i lodhur pas procesit mësimor, edhe është koha edhe shkollës, më fal. Edhe koha e shkollës, do të thonë për gjithçka ekziston një orar i caktuar. Orari i caktuar duhet të jetë edhe për mësim, duhet të jetë edhe për detyra, për lexim. Edhe nëse nuk ka detyra në atë kohë, nuk ka problem, se edhe detyrat e tepruara që po japën, absolutisht mund të bëhet diçka tjetër, thjesht një lexim i ndonjë lektyre ose thjesht mos hupet ajo shprehi, cilën fëmiu duhet me pas, duhet me e ditë që është kohë e mësimit, kur ai shfrytëzon në mënyrën se si ai don krahas obligimeve të shkollës të lexoj apo të vizatoj, të bëjnë ndonjë projekt, diçka interesant, ndonjë pundore, e tjera, nuk e kufizojmë atë aspekt, por thjesht kohë në cilën ai e dedikon për mësim. Në këtë aspekt prind duhet punojnë shumë. Duhet punojnë shumë, sidomos në fillim, që të jenë shumë të qartë, strikt në kufizimet e tyre sa i përket këtij orari. Për shkak që pasojat po janë shumë më të mëdha pastaj. Pastaj po duhet me u marrë me shumë çështje të tjera kur ne mundemi me i parandalu ato pa ndodhur prej fillimit. Kur ne kemi një orar dhe prindi qëndron afër fëmijët në atë orar, për një kohë caktuar, nuk i bën detyrat për te, po thjesht është lehtësues i procesit, e mbështet, qoftë e motivon, qoftë e jep ndonjë këshill gjatë detyrave se si duhet bëhen më mirë, ajo është një kontribut shumë i madh, qoftë në krijimin e shprehis, qoftë edhe në mësimin e fëmijët, qoftë edhe në perceptimin e fëmijët për shkollën dhe për mësimin në përgjithësi. Të jemi real. Fëmijët e klasës parë nuk e kanë shumë idenë se pse ju duhet me shku në shkollë, shumë thjesht. Prind janë ata që e dinë që shkolla është diçka që po e ka rëndësinë e madhe tek fëmiu, po fëmijët e shohin shkollën, i shohin numra thjesht si simbole, të cilat nuk i dinë se ku kanë me i hyrë në punë realisht. Kështu që shkputja prej lojës, edukimi formal, cilën ai duhet me qenë shumë strikt, ndarja orëve se si vinë, thjesht disiplina në klasë që duhet me mbajt, krahas fleksibilitetit që ka pas fëmiu deri në tash, është për një fazë shumë e vështirë për fëmijët. Kështu që na duhet gjithë me ndihmu fëmijët edhe me qenë mirë kuptues dhe mbështetës në këtë proces. Po kjo bëhet atëherë kur
prindje dhe shprej durim, ka durim, se s'pari duhet me qenë durimi, por edhe qëndrimi ti strikt, me jep shambull shumë pozitiv, që kjo është një fazë shumë normale, cilën edhe prindje është aty për me ndihmu fëmijët për çka do që ai ka me pas nevojë. Pastaj fëmijët motivohen për secilit sukses që ata e kanë. Do me thonë, për secilit miratim të prindit, të shkollës, po, për secilës aspekt fëmijët motivohen, edhe pastaj ajo vetëm suksesi është i garantuar. Kur fëmijët qëndrojnë për 1 muaj, 2 muaj, 3 muaj në një orar të caktuar, edhe kanë shprehin e punës, pastaj si në klasën e 2, si në 3, si të 4, unë kam prindë cilët më thonë, si të jenë prej shkollës, e din që kam i vë detyrat. Do më thonë, asat pauzën nuk e ka, dhe ato thonë, me vjetë e ka. Do më thonë, është një shambull shumë pozitiv. Po, me vjetë e ka, se është thjesht një kohë cilën ai e din që duhet me i përfundu, ose mësimin, pa marrë parasysh, detyra mësim, çka do që ka obligime të shkollës, i përfundan, pastaj pushan, e tjera, si do që tjetë. Po, kjo është një shambull pozitiv, se pa marrë parasysh, pse fëmiju është në klasën e 6-7, ajo përcjell gjatë gjithë kohës. Thjesht duhet të investojmë sa ma herët, sidomos në klasën e parë, kur veç fillojnë obligimet edhe edukimi formal që e cekëm. Është pikërisht kjo mungesa e krijimit shprehive, shumë çka tjetër që ndikojnë shpesh edhe në vështirësitë në dhënien së mësimit tek fëmijët, qysh në klasën e parë, ku prind thonë ka fillu, po shumë dembel, nuk po mëson. Çka mundet me ndiku që një fëmijë me qenë shumë më i zotit se një tjetër, ose një tjetër me kanë shumë i vonshëm në nxënien e mësimit se tjetri? Sara, do të prej fillimit, prej fëmijërisë të hershme, prej konceptimit të frytit mbrana barkut të nanës, ekziston një kapacitet të cilin ne duhet ta stimulojmë për të zhvilluar. Domethënë ne nuk mund të kalojmë ato limite, por do të zhvillojmë maksimalisht brenda atij kufirit që diapazoni që secili fëmijë ka. Pjesa tjetër është që çka ndikon, domethënë që në familje të hershme, na po interesohemi shumë të gjatë punës me fëmijët, Vatra e përmendi shumë mirë. Domethënë na jemi duke kaluar një dinamike, po nuk është me rëndësi kuantiteti, se sa kohë kalojmë, është kualiteti, se si e përdorim atë kohë, sadopak se ne kalojmë me fëmijët. Ne ata fëmijë po i stimulojmë, ndonjëherë po i hiperstimulojmë, më shumë se që duhet. Kjo po i jep efektet e veta, ndonjëherë më negative, ndonjëherë po janë më neutrale. Mirë, po pas futjes së fëmijëve në kopsht, ata po fillojnë me një punën e stimulimit, me lodra, socializime e pjesa tjetër. Me vijimin e shkollës fillore, atëherë po fillojnë dhe po vrejnë vështirësi të reja. Do të thonë vështirësi të spektrit në të nxënën. Në kuadrat e këtyre vështirësive hyn vështirësia në të lexuar, do të thonë disleksia, vështirësia në të shkruar, disgrafia, çrregullimi ose vështirësia në të llogariturit matematikor, diskalkulie. Që do të thonë na po i shohim këto fenomene, nuk janë shumë të shpeshta në komunitet, megjithatë janë ekzistente. Se si dallon ato? Do thotë që prej fillimit na fillojmë dhe shikojmë mënyrën se si në kuadër të disleksisë për shembull, në rastin që fëmiu fillon edhe arrin për me lexu një tekst dhe ka të kuptuarit në nivelin që duhet me pas, fëmijët të cilët vuajnë nga ky problem e kanë shumë të vështirë për me fillu me lidh shkronjat dhe për me i formulu fjalit. Domethënë, kjo është një proces i cili kërkon stimulime të veçanta të cilët bëhen prej profesionistëve në mënyrë që të intervenohet sa më parë dhe të ndalojmë këtë proces. Domethënë, sikur të kishim pas gjitha resurset që gjithë fëmijët e kenë mundësinë që të jenë në kopsht sepse vështirësitë të tilla mundet më identifiku që nga familja e hershme. Dhe sa më herët që i vrejmë këto vështirësi, intervenimi i hershëm gjithmonë jep një sukses më të lartë. Për këtë arsye na po i vrejmë pakës me vonesë. Shpesh herë interpretohen siç e thatë edhe ju. Domethënë fëmiu është dembel, është duke humb interesimin, ka diçka më atraktive sepse në momentin që ai nuk arrin për me lexu, padyshim që ai do të gjejë aktivitete për me e argëtu vetën brenda klasës. Ndoshta edhe pengon shokun edhe shoqën. Domethënë janë krejt ato procese të cilat janë si rezultat i një paftësie ose një problemi që fëmiu është duke manifestu, e që në këtë rast mundet me qenë disleksia. Domethënë, prindërit vonë po njoftohen, po drejtohen për shërbime dhe realisht ata po kanë progreset. Në momentin që adresohemi po identifikimi e hershëm na kish bëu më të mundshme me pas një outcome, një rezultat sa më të mirë. Jemi në fund Visar, të lutem një këshill shumë bazike, shumë praktike për prindërit të cilët janë duke pasur ditët më të vështira këtë javë, këtë ditë, me fëmijët e tyre në klasë të parë. Secila do vështirësi të cilën ata janë duke e kalu. Domethënë spektri të funksionimit brenda një muajit
nëse ju i zbatoni ato të cilat ne i folëm, do të thonë gjatë kontaktit me fëmijën mësuesen dhe këtë triadën e bashkëpunimit, padyshim që fëmijët kanë filluar dhe më përshtat në ambientit të shkollës. Kështu që durim. Durim, vetëm durim. Do thonë nuk me shkop magjik nuk zgjidhen këto gjëra. Po. Nga ora pedagogjike në këshilla ke? Se time tregojnë që fëmijët cilët përshtaten mirë, lehtë me bashkëmoshatarët e vet, po edhe me mësuesen, e cila e menaxhon si është më miri klasën, kanë edhe rezultate më të mira në lëndë mësimore. Momentin që ata nuk mundën u përshtaten, ndjen të pasigurt, edhe thjesht nuk mundën me e gjetë gjuhën e përbashkët me moshatarët e tyre, po qoftë me mësuesen, pa marrë parasysh çasti sa edhe të duan, nuk do me thonë, po thjesht tek fëmiu nuk mundet me e kriju, atëherë edhe fëmiu ka manifeston ose thjesht nuk ka dëshirë shumë për shkollë, nuk do në me shku, ose thjesht nuk përkushtohet atë sa pritet prej ti, po protestan në mënyra të ndryshme. Për ato po e ceki që është në dorën edhe e mësimdhënësve, tek mësimdhënës, po edhe tek prindrit me identifiku sa ma herët përshtatjen e fëmijët në klasë. Se për shkak që ajo po manifestohet edhe ma herët, është pas pak ma stresuese, është pas që kërkan pak ma shumë përkushtim edhe durim në fillim, por që në momentin që bëhet kjo përshtatje në mënyrën se si do duhej, atëherë nuk ka me pas më probleme të theksume, po kanë me qenë probleme të natyrave të vogla cilat te i kalohen me kohë. Kështu që edhe prindrit në rast se e vrenë që fëmiu i tyre nuk po arrin me e gjetë veten në klasë, duhet gjejnë forma të ndryshme. Për shembull, forma të ndryshme mundet me qenë që ndonjëherë ndonjë prind thjesht me organizu ndonjë dalje me gjithë klasën diku në natyrë, ose thjesht nëse ka ndonjë profesion caktuar me ftu gjithë klasën, në mënyrë që edhe fëmiu i tij me qenë me ftu bashkëmoshatarët edhe me mujt me e gjetë një thjesht edhe ai me e gjetë veten edhe thjesht edhe shokët, shoqet me me njoft ma shumë, e tjera, ka shumë forma kreative që prindi mundet me ndërmarrë me vetë iniciativën e ti në të mirë të fëmijët të ti edhe të adaptimit të ti në klasë bashkë me moshatarët edhe me mësuesen varësisht se si jenë qatë. Po besoj që këshilla jote dhe këshilla visarit është shumë më mirë se sa ti themi ai është më mirë se te ose te një bebe ose diçka të tillë të cilët do ta bënte të ndihet i zhgënjur ose të ndihet i lënë anësh ose të ndihet i pavlerësuar. Absolutisht. Ne duhet vetëm me një aspekt, për shembull me ndërhyj, po thjesht ka shumë aspekte të tjera negative të cilat atribojnë po me këtë sjellje që na mundohemi me mësu fëmijët ose thjesht me etiketime të tilla cilat e dëmtojnë fëmijën në shumë aspekte. E stagnojnë edhe më shumë se që do duhej se sa që është. Po, domethënë durim ju në atë se çfarë shpreh në fillimisht, sepse shpesh dim bëjmë gabime. Unë po besoj që të gjitha ata të cilët nuk kanë mundur të qasen këshillave këtu, besoj që si prind qasja më e mirë dhe më e dur edhe ne si të punësuar që jemi. Shumë vështirë kemi ditën e parë të punës pas një pushimi, edhe na vjen motivim ose një kafe me një kolegë ose paraprakisht një bisedë ose një qasje e mirë dhe jo dita e parë të na shkoj keq ose një fjalë e keqe nga një kolegë, na bën të ndihemi keq. Pastaj ata janë shumë më të rinj se ne dhe e kuptojnë dhe e kanë imagjinatën shumë më kreative dhe e kuptojnë më ndryshe botën, nuk do duhet t'ia thënë atë botë e t'i bëjmë të zhgënjejë nga ajo, por t'i shpjegojmë gjërat pak në mënyrë më të qasshme, më të mirë, më pozitive, por jo edhe t'i gënjejmë. Patjetër se nuk duhet t'i gënjejmë se do bëhet ndaj mrekulli ose diçka të tillë. Patra, faleminderit shumë. Ka kohë që s'kam pas në emision, u kënaqem shumë me këshillat tua. Visar, faleminderit shumë. Gjithmonë ata të cilët se ka shumë prindër që na shkruajnë dhe sa herë që ju kemi sidomos juve nga sos fshati na shkruajnë dhe ku mund t'ju kontaktojnë, me siguri që është shumë e lehtë dhe është shumë praktike sepse e kemi cekur disa herë shërbimet në sos fshat janë gjithmonë lehtë të qasshme, janë falas dhe ajo çka është më e rëndësishme janë profesionale sepse di gjithë stafi është profesional aty dhe këshillat janë gjithmonë të mirëseardhura të duhura nga njerëz të duhur. Faleminderit shumë për gjithë kontributin që bëni për emisionin tonë. Faleminderit edhe juve miq, të cilët gjithmonë jeni pranë neve me temat që na shkruani, na bëni të ndihemi edhe më mirë sepse e dim se çfarë ju shqetëson dhe çfarë duhet të trajtojmë. Unë shpresoj që të gjithë ju që keni fëmijët tuaj në klasë të parë të mos zgjas periudha adoptime dhe të jetë më e lehtë për ta dhe më e pranueshme edhe për fëmijët, mirë po edhe për juve me që të gjithë besoj falje të dinamike keni të vështirë të mirëni shumë kohë gjatë me adoptimin e tyre dhe por
pak që dhe do të kaloj kjo fazë. Për fund me falendëru sponsorët tanë që janë Butiku Le Fun dhe Pelenat Violeta. Deri në takimin tonë të ardhshëm, mirëmbëjtje. Ky emision mundsohet nga Pelenat Violeta.